Po, faleminderit shumë. Faleminderit këngëtarve. Edhe aso kohë, por edhe në ditë të veçanta si kjo, në ditën e çlirimit të Drenasit, vinë Shkupi, por vinë me këngë dhe valle. Në vazhdim, vinë ansambli Ilirida nga Shkupi me vallën, presi me Jatagana me solist Ilir Lokun, dhe po ashtu më pas, solisti Qazim Bejta me këngën Morra Fjallë. Për të falemderuar, ata që na e solën ansamblin nga Shkupi sot këtu, në këtë ditë të veçantë për Drenasin, falenderojmë kompaninë Menard Petrol. Atëherë, i presim mysafirët nga Shkupi pikrisht në këtë skenë.